Përshëndetje nëzënës të dashur, uroj të jeni mirë. Po takoni sërish me mua mësuesën Mrika Klokoqe për të zhvilluar kështu njësinë e re në lëndën e gjuhës, e cila mban titullin Umbiri yt Kosovë. Njësia mësimore gjendet në librin e gjuhës, faqen 22. Në fund të orës, ne do e tregojmë për mbajtjen e poezisë dhe njëkohësisht do shkruajmë për vendlindjen. Do flasim për Kosovën, po besoj që tashmë ju mund të mi thuani disa nga komunat kryesore të Kosovës. Pra, vazhdoj me Prishtinën. Prishtina pra është kryeqyteti i Kosovës. Po a dini ndonjë komunë tjetër e cila gjendet në Kosovë? Peja. Do shohim edhe të tjerat. Prizreni. Gjakova, Ferizaj, Mitrovica. Këto janë disa nga komunat kryesore të Kosovës, të cilat për disa fëmijë janë edhe vendlindja tyre. Por, Kosova ka edhe bukuri natyrore. Çfarë ka tjetër Kosova? Ka dhe flamurin e saj. Pra, ne e dim që Kosova tashmë është shtet i pavarur dhe ka flamurin e saj. Pra, Kosova ka 7 komuna kryesore, pra të cilat vetëm i përmendëm, tham që kemi Prishtinën, Pejën, Prizrenin, Gjakovën, Ferizajën, Gjilanin, Mitrovicën, e të tjera. Në anën tjetër, ju shihni edhe Kosovën e cila në hartë duket kështu. Pra është kjo forma e saj, se si duket në hartë. Ju shini tash më e dini që Kosova pra ka edhe flamurin e saj. Pra Kosova historikisht ndryshe dhe Dardania, zyrtarisht pra njëhet si Republika e Kosovës, është një shtet i pavarur në Evropën juglindore. Me shpallin e pavarësis me 17 shkor 2008, Republika e Kosovës u bë shteti më i ri në botë. Kosova është vatër e vazhdimësisë së qytetarimit të lashtë Iliro-Dardan dhe zhvillimit të gjuhës Shqipe si pas arse vetme e gjuhës Ilire. Pra sot do të mësojmë një poezi Umbiri yt, e cila i kushtohet Kosovës. Pra është poezi e shkruar nga Lipu Drimaj. Besoj që tash më jeni gati dhe unë mund të vazhdoj të lexoj poezin. Unë biri yt, Kosovë, ti një dëshirat e heshtura, ti një ëndrat, erërat e fjetura me shekuj, ti një vuajtjet, gëzimet, vdekjet, ti një lindjet e bardha, saqet e tua të kalura. Ta di gjakun që të vlonë në gji, dalgën kur të re netëve të pagjumta, e të shpërthej do si vulkan. Më mirë se kush do tjetër të një Kosovë, unë biri hëtë, nga Ali Podrimaj. Po besoj që edhe juve ju ka pëlqyer, pasi që është poezi e shkruar për Kosovën, për vendlindjen e disa nga ne, do flasim për autoren. Ali Podrimaj, pra ka lindur në vitin 1942, ka lindur në Gjakovë, ka botuar libra me poezi, Thirrje, Dhimbje e bukur, Hija e tokës, Fundi gëzuar, e të tjera, si dhe përmbledhje me tregime, Loja me djel, e të tjera. Pra në fund, ju do udhëzoheni se çfarë do punoni. Pra në këtë vjersh, pra poeti këndon Kosovës, po ju, si do ta shprehnit me fjalët tuaja dashurinë dhe krenarinë për Kosovën tuaj? Shkruani për këtë.
Lexoni me zë para klasës disa nga këto shkrime dhe bëni vlerësimet përkatëse. Pra, detyrë e juaja është që të shkruani për Kosovën. Dhe më pas, t'i krahasoni punimet tuaja se cili nga ju më bukur e ka përshkruar vendlindjen e ti. Dhe në fundzën së dashur, faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.